Harris Wohlleben nuk mundi të mbjetoj pas konsumimit të tepër të patatinave pikante, pa kuigjet një sfide me miqtë e tij. Ender sfidat më të reja po bëhen me patatinën Takis tashmë edhe në vendin ton. Kjo është patatina për të cilën po flasim. Nuk tregtohet në të gjithë dyqanet e kryeqytetit, por që gjithsesi është lehtësisht e gjendshme. Ky paketim është paketim i vogël, gjysma është bosh dhe kushton 225 lekë të reja, ndërsa paketimet më të mëdha kanë një çmim skandaloz tepër të lartë. Ky produkt përmban acid, sheqer ngjyrues, natrium apo ekstrakt tepër djegës, duke u bërë sipas ekspertëve të huaj armiku numër 1 i stomakut. Në rast se konsumohet shpesh, rreziku rritet deri në kancer e diabet. Megjithatë, një produkt i tillë shitet në markete pranë shkollave dhe mund të blihet lehtësisht edhe nga të miturit. Report televizion bisedoi me disa prindër, të cilët shprehën shqetësimet e tyre. Kam dëgjuar për këtë patatinën Takis, se po bëhet shumë virale, por fatmirësisht fëmijët e mi nuk e shi konsumojnë. Rrallë, shumë rrallë. Duam t'ja evitojmë fare këto patatinat. Duam t'ja japim ushqime të shëndetshme. Jo, këtë jo. Në fakt nuk i kemi mësuar fare me patatinën. Paketimi vogël i kësaj patatine kushton 225 lek, e ndërsa paketimet më të mëdha kanë çmime më të lartë, çka bën që prindërit të mos ua blejnë shpesh fëmijëve. Megjithatë, ata e gjejnë zgjidhjen duke bler patatina më të lira, gjithashtu pikante e të dëmshme për shëndetin. Sociologja Marsida Simo këshillon prindërit që të jenë më të përgjegjshëm me fëmijët e tyre. E mira është që prindrit të kenë një lloj ndërgjegjësimi dhe parandalimi që në momentet e para kur fëmia është i vogël, që t'i prezantojë ushqime të shëndetshme, por edhe të ketë mundësi që të gjitha nxitjet që vijnë prej shoqërisë apo prej reklamave të ndryshme në internet, t'i zëvendësojë me ushqime të tjera të shëndetshme. Report Televizion bëri një vëzhgim në rrjetin social TikTok nga ku vëreti se patatinat të tilla jo thjesht reklamohen, por të rinxiten që t'i konsumojnë duke u bërë pjesë e sfidave të ndryshme. Fatkesisht ka edhe nga ata të rritur që e japin fëmijëve me shumë vedije për t'i kënaqur,